Këto janë disa prej produkteve të sekuestruar në operacionin e fundit të policisë së Tiranës në një punisht ilegale në kryeqytet. Vaj himare, salca të ndryshme, lëngje e pije, të cilat nuk kanë asnjë bazë ushqimore, por janë thjesht produkte të prodhuara kimikisht prej 55 vjeçarit Fabian Gero, i cili u arrestua pak ditë më parë nga policia e kryeqytetit së bashku me të birin. Por ndërsa monstrat e këtyre produkteve janë dërguar në laborator për të përcaktuar dëmin që i shkaktojnë shëndetit, në kryeqytet dyshohet se ka edhe të tjera pika që kryejnë këtë aktivitet të paligjshëm. Këtë e pohon për Ura News, kreu i krimit ekonomik të Tiranës Alket Pashaj, i cili kërkon më shumë vëmendje nga qytetarët për të kryer denoncime në rast se konstatojnë produkte që i ka kaluar skadenca apo që dyshojnë se janë të falsifikuara. Mendoj se akoma ka pika apo subjekte të cilat e ushtrojnë këtë lloj veprimtarie në mënyrë krejt të paligjshme. Kemi pasur rastin e lëngjeve të frutave të fëmijëve apo pijeve freskuese për fëmijë, të cilat prodhoheshin në kushte krejt jo vetëm artizanale, po në kushte krejt të jashtëligjshme apo jashtë çdo lloji kushti higjienosanitar. Pashaj bën apel për institucionet e kontrolleve ushqimore dhe të tregjeve të ndërhyjnë për të tërhequr nga tregu produktet e falsifikuara. Nuk mundemi ne si organi policisë shtetit të ndjekim momentin apo të ndjekim këto produkte në lidhje me vendolljet e tyre, në lidhje me mënyrën e tregtimit të tyre, në lidhje me çfarë bëhet apo se cila do të jetë vazhdimësia e tregtimit të këtyre produkteve. Duhet jetë autoriteti kombëtar i ushqimit, i cili është organi direkt përgjegjës për ndjekjen apo për vlerësimin e sigurisë e situatës sigurisë ushqimore në vend. Vetëm gjatë vitit 2017 në Tiranë janë zbuluar 8 punishte që prodhonin produkte ushqimore në mënyrë të falsifikuar dhe në pranga janë vënë 5 persona, ndërkohë aksionet e policisë po vijojnë edhe në zona të tjera.